с дидим та никто уштри. Ни са они, дяци не продивни два векториан, а херба, не се, дяци е векторий тала, а ще бара махме калтър, дяци е векторий б, а ще бара махме пес. Де, продивни нумерихи векторве, а херба, а ще бара махме минус би. А тере дуете ги е сойми, дяци не е векторит, е продивни векториан, а херба, та векторве лада е б. Bihet je gjatësia e prodhimit vektorial A, R, B, është e barabartë me gjatësin e vektorit A, shumëzim gjatësin e vektorit B, herë sinusin e këndin ndërmjet vektorve A dhe B. Sinus alfa, po e quajmë, ku alfa është këndi ndërmjet vektorëve A dhe B. Tani, ne gjatësinë e vektorit A e kemi, edhe gjatësinë e vektorit B e kemi, nuk kemi sinusin e këndit alfa, pa nuk kemi këndin alfa. Këndin alfa do të gjim nga prodhimi numerik i vektorëve. Dihet që prodhimi numerik i vektorëve, A herë B, ose prodhimi skalar, është i barabartë me gjatësinë e vektorit A, herë gjatësinë e vektorit B, herë kosinus i këndi këtë alfa. Të një këte kemi dhe, në është minus 10, edhe gjatësinë e vektorit A e kemi, edhe gjatësinë e vektorit B e kemi, izvësojmë dhe gjejmë kosinusin e këndi këtë alfa. Atëre, minus 10, barës. Gjatësinë e vektorit A e kemi 4, herë, kjo është 5, herë kosinus alfa. Ose minus 10, baras me 20 herë kosinus alfa. Që këtu gjenë që kosinus alfa, baras minus 10 me 20. Ose baras minus 1 dyta. Pra, kosinus alfa është e barabartë me minus 1 dyta. Nëra tjetër dihet që kosinus i këndit 120 grad është e barabartë me minus 1 dyta, pra të këtu nëzirin që alfa është e barabartë me 120 grad. Atere, me që alfa është 120 grad, ne mund gjejmë sinusin e këndit alfa. Pra, sinus alfa, baras me sinusin e 120 gradve, sinusin 120 gradve është i barabart me sinusin e 60 gradve, ose gjendet sinus 180 gradve minus 60 gradve. Pra, 120 a shruen, 180 minus 60. Atere sinusin 180 minus 1 kënd është i barabart me sinusin ati kënd, pra baras në rastin tonë me sinusin e 60 gradve. Sinusi 60 gradve është rënje 300 për mbi 2. Rënje 4 ore, 300 për mbi 2. Atëre gjetëm kështu sinusin e këndit alfa. Tani mund të gjejmë gjatësinë e prodhimit vektorial A her B. Atëre gjatësia e prodhimit vektorial A her B do tjetë e barabartë. Me, gjatësinë nësa e këshim 4. Herë, 5 që është gjatësia e vektorit B. 5, më falim. Herë, sinus alfa e gjetëm rënje 4 ore e 300 për mbi 2. Atëre 4 me këtë thjeshtohet, këtu del 2, dhe del 10 rënje 4 ore e 300, 2 e 5 e 10. A edhe njerë, gjatësia e prodhimit vektorial A her B, qenë ka e barabartë. 2 e 5 e 10, rënja 4 ore e 30. Njësi gjatësie. Varet sa është zgjedhur njësi. Ka që pra në lidhje me këtë ushtrinë.